Në çdo cep të dursit ka një histori për të treguar. Tash di se është punë, do të shikojmë edhe si ti. Ka vuajtje e lot, mungesë shpresë, s'ka dritë në fund të tunelit, aty ku me mira qytetar humbën gjithçka kishin. Ka jetuar në këtë shtëpi prej më shumë se 20 vitesh, e ajo që ndjen sapo futesh në shtëpinë e saj, dhemb shumë. Po trishim, po se unë për shembull kam ikun aktu, nuk e çoj në mendjen vetëm kur ma kujtonin të tjerat. Aty me qirat, paktën kemi kokën e mbrojtur. Ndërsa kur vi këtu, kam kujtimet, kam rritë fëmijët, kam pas mamin këtu. Do vetëm një shtëpi të sigurt për të futur kokën bashkë me familjen e saj. Nuk ka asnjë informacion çfarë po ndodh me pronën e tyre. Qëllimi jon është të më sigurojnë që të fusim kokën ne, të siguroj djalin, se ne jemi moshë e tretë. Tani se çfarë thon? Çfarë ju thon? Po konkretisht ne s'marrim vesh asnjë gjë. Është vendosur në një tjetër shtëpi me qira, por për ta bërë atë të jetueshme, i është dashur të marrë kredi për restaurimin e saj. Shkip kam në bank. Të rregulluar për të jetuar si njeri, sepse i jetëm shafa. Kemi marrë në bank? Shafa. Po, kam marrë. Po, po, kredi. Kredi. Po, si. Po, te është konkretisht, te besa kam marrë. Sepse nuk, do më thëmë, për momentin, thashtë si do jetëm i në këshu.